Joker once said. Do vi Zengjinea, do bëhet deputete, u bë deputete Zengjineze, ka thënë Führeri. Obernoc Führeri. Çfarë? Ka thënë dua Zengjinen dhe du deputete, 12 Fieri. Me u bë Zengjinea deputete e parlamentit, atëherë Gjergj Fishta i meriton eshtrat në bund. I meriton. Unë më thënë, shikosh parlamentin e 1921 që unë e kam të studio podcastit, me Dom Nikol Kaçore, me Gjergj Fishtën, me Hajredin Bejcakra, me lloj-lloj kolosësh, që i shkonte edhe kostume, dhe të vi Zengjinea, Caushi nga Roskoveci, atëherë vlla qaf paqin vetën, ne nuk meritojmë këtë, ne meritojmë më keq se ky. Ua! Many months later. Do të rritet paga minimale për 3700.085 punonjës të. Ua! Që qytetarët kanë bërë në këtë institucion, Ua! kjo gjë e tregon se besimi i qytetarëve është i rrjetur. Ua! Ua! Ua, sa të respektuar, u çudita tani.